shmëndet Bekim Balaj, 10.000 euro për Luizin e Big Brother VIP Albania. Artisti mirë njohur shqiptar, Luiz Ejllit, I njohur dikur për këngët e tij utorosh nga bota e showbizit, por tashmë është rikthyer me rekorde shikueshmërie. Banori Big Brother VIP Albania I ka bërë për vete një popull të tërë të çmenden pas tij. Jo vetëm populli thjesht, por dhe personazhet më të njohur shqiptar janë vënë pas tij, sidomos futbollistët shkodran të vllaznisë. Stilistja që kujdeset për veshjet e Luizit në Big Brother, Miranda, u pyet nëse me të vërtet Bekim Balaj ka paguar 10.000 euro për rrobat e Luizit. Përgjigja e stilistës as nuk konfirmoi dhe as nuk mohoi, por ajo u shpreh se nuk merrej me shifrat, por thjesht me veshjet.